Ne bref, tu veux changer. Quoi? Oh, bobo, bobo. Hi. Mi dole. Kujemy. Jak właśnie? No! Okej. Okay. Ajajajaj! Okej. Okay. Kjo është tullumbaci më i vockël. Ti vendos një emër? Ja, nuk është ai? A, më ku e shqivje? Kjo. Ja. Se na, më fut mikrofoni. Në bënde. Top ose kreatire? Kreatire si kur t'i ngëllon shumë. Gjabone, gjullë top. Top, em një top, hajë. I gjithësi. Po sigurisht që në vërqeja me arit i të gjithë me. A njërë? Po më këtheu dhe, më këtheu dhe kurrizin, më më të ditë të farë. Unë këtheu okej, këtheu këti nga nga tjetër. E mban mend komunikimin e parë me Edvinin? E mban mend komunikimin e parë me Edvinin? Me cilin Edvin? Me shokun Edvin? Vajgër.